ka shqetësimi në që të mos krijohet panikë, që të ruhet siguria kombëtare, që të ruhet siguria publike, akti më minimal i përgjegjësisë të tij do të ishte dorëheqja, sepse ka dështuar, sepse ka gënjur, sepse ka mashtruar. Dhe përgjegjësitë e tij të rënda, shumë të rënda, në falimentimin e shtetit, në rrëzimin e shtetit dhe në ekspozimin e gjithë sekreteve të shtetit, të partnerve të caktuar, të qytetarve, ai nuk mund ta shmang thjesht duke friksuar gazetarët edhe mediat. Ky është një mision i pamundur. Por nëse ka vërtet atë shqetësim, po, një dorëheqje e tij do të ishte e mirëpritur. Ndërkohë që prokuroria duhet veproj në drejtim të gjithë atyre që kanë cënuar këtë sistem brenda vendit me veprimet dhe me mosveprimet e tyre. Osman Stafa, News 24. Zoti Meta, pak ditë më parë vetë kryeministri Rama ka deklaruar se nga sulmi që është bërë nga hakerat iranian nuk ka cënim të sigurisë kombëtare, pra dokumentave sensitiv dhe që mund të cënojë sigurinë kombëtare. Ndërkohë ditën e djeshme ishte prokuroria ajo e cila ka nxjerrë një urdhër për gazetarët, por jo vetëm që nëse do të ketë publikim të këtyre dhënave, do të ketë ndëshkime, pra ndjekje penale, pasi ato cënojnë sigurinë kombëtare. Në informacionet tuaj, zoti Meta, nëse se keni, deri në çfarë masë është cënuar siguria kombëtare e Shqipërisë gjatë këtij sulmi? Dhe tjetra, ditën e djeshme nga këto dokumenta ka dalë gjithashtu se në vitin 2021 ka qenë një sulmi, një atentat ndaj zotit Kurti i menduar. Keni pasur informacione në lidhje me këtë sulm që ishte planifikuar ndaj tij? Nuk kam patur një informacion të tillë. Të pak të ndjenin time sot, por përsa i takon cënimit sigurisë kombëtare, nuk ka fëmijë që nuk e kupton se sa rëndë është cënuar siguria kombëtare, kur janë goditur edhe sistemet më të rëndësishme, edhe truri i vetë policisë së shtetit, përveç se timsit, përveç se gjithë sistemeve të tjera. Por natyrisht njëri pa përgjeshëm që ka këthy Shqiprin han pa porta, që mbyti Shqiprin me banane, apo jo, e me kula që pastrojnë miliarda euro, sigurisht për atë siguria kombëtare është gjëja e fundit, se thash, po të kishte përgjegjësi, Shqipëria nuk ishte kurse si në këtë situatë. Dhe një pyetje tjetër, zoti Meta, duke qenë se janë publikuar e-maile jo vetëm të ish drejtorit policisë, por edhe të ministrive, jo i friksoni, por i keni ide nëse edhe presidencës mund të jenë hakeruar e-maile apo informacione? Nuk e preshtoj, por nuk kam në një shqetësim për arsye sepse jam i bindur që institucioni presidencës ka qenë model në gjitha komunikimet institucionale me të gjithë brenda dhe jashtë vendit. Edhe një pyetje të fundit për të këmbgulur tek pyetja e kolegës lidhur me protestat. E kemi me rakun tek vjeshta e protestave. Po mendoni, po organizoni protestë të radhës? A keni edhe komunikime me Partinë Demokratike që kjo protestë jetë një protestë kombëtare? Tani pranvera e protestave ka nisur. Unë e kuptoj edhe padurimin, kuptoj edhe interesin, edhe kuriozitetin, edhe revoltën, unë ua kam thënë më para. Problemi ynë dhe sfida e onë është menaxhimi i këtij padurimi në mënyrë që ky padurim të kthehet në një forcë të vërtet për ndryshimin e Shqipërisë, edhe kështu do ndodhi. Faleminderit.